Përballe me Italinë konsiderohet si mjaft rëndësishme në kampin kuqezi, me sushori I kombëtarës shqiptar Migjen Basha, I cili është aktivizuar shumë vite në kampionatin italian, thekson se duhet padur shumë kujdes, pasi të kaltit kanë lojtarë shumë të rrezikshëm. Mendoj për këtë përballë një ekip si Italinë duhet të ketë kujdes nga ka gjithë, sepse janë shumë të rrezikshëm, e di, në bojtja është të rrezikshme, janë lojtarë shumë fort, me skusha ashtu, sidomos se musë këtë moment, Immobile dhe Belotti, janë duke bërë shumë gole, kështu që duhet të sakrifikojmë, sepse që ne shumë ndeshje në të kaluar nuk kemi tregu që mundë me mungojt një dhe me fundeshtë të mund. Duhet të kemë kujdes, pamasisht edhe që ndihmoj dhe më thonë ekipit tim, për të divizit, do të kemë kujdes prapë se prapë. Mëtej, Bashën u I kursen lëvdatat për trajnerin e përfaqësuesit italiane Gian Piero Ventura, me të cilin ka punuar tek Torino. Do më thonë një trajner që në ka një limut të gjithve, sigurisht që ishim gjithë lojtarë që para se të vinte Ventura të nuk kemi pa kur, do më thonë, në Serie A, nuk kemi luajtur kur në Serie A. Të dhe puna e tij është u bë që na ta meritojmë Serie A dhe ta sjellim Torinon në nivele shumë më të larta. Një tjetër lojtar që njeh shumë mirë Italinë, pasi është rritur edhe në aspektin personal e atë profesional në Gadishull në Apenin, Ledjan Memushaj, shpreh se Shqipëria do të bëjë maksimumin për të marrë të paktën një pikë. Kemi shumë mungesa, po besoj secili nga ne që do lozi besoj do japi maksimumin. Është ndeshje shumë e vështirë dhe rëndësishme për ne. Po si kemi lozur dhe ndeshjet e tjera me ekipet e mëdhenj, ashtu do lozim dhe me Italinë. Do kërkojmë gjithmonë si ekip të japim maksimumin e të arrim të marrim në një pikë kundër Italisë. Më shumë duhet kemi rrezik organizimin që Ventura jep ekipeve të tyre, se lozin shumë mirë. Besoj se Verratti është një lojtar fantastik. Në këtë moment është një nga mesfushorët më të mirë në botë. Të them, dhe për të ndaluar kampionet, kur los kundër kampionet, duhet të ndalosh si ekip, jo si lojtar një kundër një. Sfida Itali-Shqipëri është përballja e parë zyrtare në futboll mes dy vendeve fqinje.